Përshëndetje, vazhdojmë mësimin e radhës për sot. Lënda gjuhë shqipe, tema, drejt shkrim, shkrimi i fjalëve me viz në mes, klasa e 9. Rezultatet e të nxënit të kompetencave të fushës, si pas temës mësimore janë, nxënësi apo nxënësja, në fund të orës mësimore, 1. Liston kategori fjalësh që shkruhen me viz në mes, 2. Dallon rastet e përjashtimore në drejtshkrimin e fjalëve të përbëra. 3. Shkruan sakt fjalë tekste si pas drejtshkrimit të tyre. 4. Dallon përjashtimet e rregullave të drejtshkrimit të fjalëve njësh dhe ndarës. 5. Gjen për t'i korrigjuar fjalë me gabime drejtshkrimore në tekste të ndryshme mediatike. Kalojmë te fjalët kyçe, të cilot janë 1. Drejtshkrim 2. Fjalë të përbëra 3. Fjalë me viz në mes. Kalojmë te lidhja e temës me njohuri të nxënësve. Këtë lidhje do ta realizoj duke u kërkuar ju nxënës të dashur të lexoni tekstin e Fatos Kongolit dhe pasi ta lexoni do të gjeni fjalët e përbëra. Mendoni për drejtshkrimin e tyre. Nxënës të dashur, ju kërkoj të jepni disa shembuj se kur fjalët e përbëra i shkruajmë duke përdorur viz në mes. Mësim ky i dhën vitin e kaluar. Shkruajn me viz në mes fjalët që formohen nga përsëritja. 1. E së njëjtës fjalë në të njëjtën trajt. Për shembull, cop, cop, flet, flet, gati, gati, rende, rende. 2. E së njëjtës fjalë në trajta të ndryshme, për shembull, dita ditës, ora orës, shoqi shoqin, etj. 3. Shkruhen me viz në mes fjalët që formohen nga përsëritja e dy fjalëve me kuptim të kundërt, për shembull, ngarkim, shkarkim, hyrje, dalje, njëri, tjetri, aty, këtu, etj. 4. Shkruhen me viz në mes fjalët që formohen nga përsëritja e tingullimitimeve, si bam, bam, ciu, ciu, der, der, fiu, fiu, hum, hum, kuak, kuak, lap, lap, tak, tak, fap, fup, tik, tak, gëk, mëk, etj. 5. Fjalët që formohen nga përsëritja e numërorëve themelor, për shembull, 10, 15 vjet, 4, 5 veta, 2, 3 orë, 5, 6 dit, 10, 15 vjet e tjerë. Tjetër, emërtimet e përbëra të njësive të matjes apo klasifikimit, për shembull, dit pune, kuaj fuqi, kilovat orë, grup mallra, grup mosh e tjerë. Emërtimet e tipit, hotel, restorant, kafe, restorant, shtëpi, muze, pësore, vetvetore, plan, detyr, qen, ujk, e tjerë. Tjetër, formimet mbiemrore në lidhje këpujore, për shembull, ekonomiko-shoqëror, historiko-geografik, politiko-shoqëror, austro-hungares, franco Grekoman, trako ilir, fjalor, shqip, rusisht, frëngjisht e tjerë. Do të kini kujdes, nxënës të dashur, kur formimet e këtij tipi shënoj njësi etnike ose gjuhësore të ngulitura historikisht, shkruhen pa viz në mes, si fjalë e vetme si anglo-sakson, gjuhët indon evropiane e tjerë. Pjeseza ish për para emërtimeve të ndryshme, për shembull, ish ministrat, ish drejtor, ish ambasador, ish bashort e tjerë. Emërtimet e përbëra të pikave të horizontit, për shembull, juk lindje, lindje veri lindje, perëndim juk perëndim, veri veri lindje e tjerë. Emrat e përbërë të vendeve, për shembull, Mborje Drenov,
Nikaj Mertur, Zal Her, Fush Studon, New York, San Marino, Tel Aviv e tjerë. Tjetër, shkruhen me viz në mes emrat ose mbi emrat e huaj të personave të përbër prej dyja më shumë pjesësh, për shembull, Maria Luisa, Jean-Jacques Rousseau e tjerë. Duhet të mbani mend të nxënës të dashur se shkruhen veç e veç pa viz në mes emrat dhe mbi emrat kinez, korean, vietnamez e birmane. Për shembull, Fan Dinh Phung, Li Sun Sin, Lu Sin e tjerë. Shkruhen veç e veç numërorët rreshtor, kur numri ose një pjesë e tij shënohet me shifra arab, kurse ato romak përdoren pa prapashtesë dhe pa nyje të përparme. Për shembull, klasa e parë, kreu i 16, Luigi i 14. Do të mbani mend gjithashtu se shkurtimet, shkronjat, numrat kur shkruhen me shifra dhe tregojnë rastet, për shembull, SHB A Vizja, Aja, kryengritja e 1911-ës, ngjarjet e 1924-ës, Viz e tjerë. Kalojmë të prezantimi i njohurive. Punoni ushtrimin 1, 2, 3, 4 si pas kërkesës. Kalojmë të detyra e shtëpis e cila kërkon të gjeni një tekst në të cilën të ketë përdorime të fjaleve me viz në mes dhe thoni regullin që është ndjekur. Së fundi, ju uroj punë të mbarë, faleminderit për vëmendjen.